Pjesa e dytë dashurmiq, një pjesë e cila ka të bëjë me historikun e botërorëve për të parë nga vim ku shkojmë dhe çfarë surprizë na pret. Po para se të kalojmë aty, Peço do na thotë vetëm një fjali për ekipin e futbollit të Rusisë, se folëm gjore gjatë, por çfarë skuadër është kjo ruse me këtë trajnerin Cherchesov. Cherchesov që vjen mbas ish portier i madh i Rusisë. Pati shumë peripecira Rusia në kontare me problemi kapenjë. Është çfarë shohun që Rusia për momentin është në vendin e 70 në vendin e FIFA-s. Është vendi më i ulët nga gjitha vendet pjesëmarrëse në kampionatin botëror. Edhe Arabia Saudite është 67. Kjo tregon për atë probleme që ka kombëtarja ruse. Ka lojtarë shumë të vjetër për bërën e vet, luan akoma me Ignashevich, që unë e mbaj mend me fjalë mbaj mend gjithkohës në kombëtarën ruse ku kam qenë fëmijë. Portieri po ashtu Akinfev i CSKA-s Moskës, janë lojtarë me shumë peshë, por kanë mbrojtje shumë të vjetër në moshë. Dhe ka pëlqen problemi madh shumë. Nuk kanë përbërën e tyre lojtarë të mëdhenj si njëra një kohë, nuk kanë Arshavin në ekipin e tyre më, kanë disa lojtarë që mund të bëjnë emër për një periudhë kohore, por për momentin nuk është se janë atë lloj nivelesh, kanë për shembull Çagojevin e CSKA-s Moskva, lojtar shumë i fortë. Kanë Golovin në mesfush, Golovin. I CSKA ai lojtar shumë i fortë, shooting star i ekipit kombëtar rus, 22 vjeç, është mesfushor nga më të mirë në qarkullim, por problemi i madh i Rusisë është që kanë një skuadër shumë proletare. Kanë vetëm për të mbrojtur gjithkohë se do mundohen të përfitojnë nga kundërsulmi. Okej. Tani regjia do ndihmoj se Peço është vetë që vjen nga Oksidenti si atë frymën e tij oksidentale. Çarafet e Peçës të lutem, sepse ajo është risi që do në shëqerë në botëror, dhe që nga koha, ja ku jemi. Po kap nërkohë dhe këpucët e gocës edhe këto mbefasuan sa po i pashë të Riseldës, se këtu po ndodhë nami. Do me thënë kemi të bëj me një situatë competition fashion, që? A, që a bëni këshu më? Riseldën, po nërkohë Peçon, Redi Jupin, Gzim Sinematin, Paparim Kabon, Hasin, dhe një plea tjetër personajesh të lidur me sportin, do të keni gjatë muajt këtu në Top Arena për botërorin. Kronika e historikut botërorëve, pastaj këtu me diskutimet. Futbolli dashurie përjetshme, kemi thënë kë reklama. Lala, e nisim bash, sepse ndërkohë kronika meriton një 10 të madhe nga të gjithë, besoj ka qenë. E ka qenë. Ky Glendi kurdoi qenë, ëh, dhe sot. Bravo, i qoftë. I qoftë me të vërtetë. Holanda është interesante sepse na mungon. Ndërkohë që do kemi gjatë, madhe. Ta nisim bash diskutimin, emocionet e Lalës se si e ndiqte Holandën. Ta nisim nga 74 se aty lidhëm. Bravo. Me Ajaxin e 70-s dhe drejtë. Bravo. Dashuria dhe pasioni im për futbollin në nivel botëror është pikërisht 74. Kërcente, dansonte në fush. Dhe holandezi fluturus dhe ai ekip është i papërsërisshëm. Johan Cruyff, Johan Neeskens, 13-a, 14-a, 13-a, Rudi Kroll, 12-a, Johnny Rep, 16-a. Aq shumë pëlqente sa që shoqëria ime sonte kësaj dite pseudonimi që natë koma vun Johnny Rep, zem thrasin Johnny. Interesant. Sepse kisha një pasion të jashtëzakonshëm, emocionuar në çdo çast. 78-a. Prap ekipi fantastik shkon humbë me Argentinën kot far, ishte Kempes. Si ishte Krojfi aty, po prap ekipi mirë. Si ishte Krojfi, po ekipi ishte në formë. Një ekip tjetër që terdhi, po aq fantastik me Treshen Gulit. A, po, po, Van Basten, patjetër. Që ka bë Van Basten i golin nga Knej, që e futi direkt goli rall, që është evropiane, është evropiane. Në Europë pra që fiton, fiton si era. Dhe pastaj Treshen me Sajevit golin, me Sajevit 2-0. 2-0 ishte? 2-0. Ishte mirë Rusia në atë kampionat. Umi dhe penalti. Recording se Rusia ka pasur timing në Europë, po me Spanjën, Lala me Spanjën, çfarë se aty rici që Spanja. Po edhe me Spanjën, domethënë. Holanda aty kur fantastike edhe raset e Holandës. Edhe në kampionatin e fundit kishte, edhe me Schneider dhe me Roberts, domethënë, këto kanë pasur gjithmonë dhe prodhojnë. Holanda çuditërisht ka një popullat që prodhon futboll, ka një kulturë dhe traditë shumë fort futbolli dhe vazhdon prodhon futboll. Dhe është vërtet për të ardhur keq që nuk është pjesë e këtij kampionati sepse i jep një dimension krejt tjetër edhe gjithë esurisë dhe zhvillimit të kampionatit. Kështu që unë do ta ndjej. Ata fituan me detin Milala. Ti e di që holandezët kanë luftuar me detin dhe ja kanë dalë mban. Vetëm atje se zon deti. Na ka sjell detin këtu ngolë. Ne na i gërona çdo ditë. Aty na centimetri si. Shpejt një fjalë Milala për këtë mungesën e tanishme të Holandës. Sipas teje çfarë cilat janë arsyet? Do ndihet mungesa e Holandës, sigurisht arsyet
Se sëse nuk lidhen, provon, edhe, se prapë... Provon, të... po ishte me shumë shanse që të futesh, vetëm se i duesh, punë golavarazh ishte, sepse i duesh nga 6-7 gola që të fitote neshjen e fundit, se mund t'ishte kualifikuo, në neshjen me suet... Po jo duke që se marrin më shumë seriosisht, da. Din, po duket e qushin këshu i qikësi më plet për ta kapur atë kalimin, dhe duket që se kishin planifiku si duhet, sepse fakti është që nuk morën pjesë. Por që do i mungoj, do i mungoj. Për mund e Gjermani ishte dhe 4-ës, tani ti ke qenë, atëherë, po ke gjuar nga babai, nga prindët, nga gjërat. Kam dëgjuar që kam fituar me rezultatin 2-1 në Mosgaboj, po, 74. Nuk është se e njoh shumë Gjermanin si ekip të asaj kohe, po di që gëzon plot 4 kupa botërore, të 1954-ës, 74-ën, 90-ën, 2014-ën. Po. Uroj dhe 2018-ën, ja taksa. Po pse ti fozë Gjermanit, ti ç'ne? Nga i mat. E ke trashëguar dhe... Po. Po qatë për qenë kjo skuadrë, kështë lojtari që ke idhull të kjo kontare? Janë disa, Toni Kroos, Ozil, Müller, shi, që Kedira, po. Që ke esin. Por e po me futbolin shqiptarë, si ke lidhjet? Se pyti u qatë Facebooku të ne. Qa lidhjet? Gaj taj që më kërëzitet, ti tifozëve shumë të kjo. Më përqenë, jam tifozë. Nuk është se e ndjek shumë kampionatin shqiptar, por është... Shqita, një pyrë radhës, ku do i bëri Selta pushimet? Se e mësuar që ti qonë e foto për pushimet në Qipro, gjëra. Thuj tifozëve ku do i qosh. A, këtë herë do jem në Bali, në Singapore, Indonezi më sa. Morot vesh, mo. Po që lidhje kishte kjo me... Ajo pa që do një ardë botë për të pa. Që lidhje kishte kjo. Pastaj do në shpjegosh pak edhe karakteristikat futbolistit shqiptar, sepse ti qosh di. Peqo. Pa tjetër. Sa në këtë finalit së 74-ës, futbolli atë shumë dominojë nga Bayern Munich dhe nga Ajax Amsterdam, ishin dy klube që dominonin futbollin evropian dhe nuk ishte rasti që të dy klube pastaj pajisonin kishin parasysh më të madhe në finalen e kuadrit botror. Diçka më shumë Ajaxi se Bayern. Ajax më shumë se Bayern nga ana e talentit, por tre Champions, tre kupa kampionësh. Po edhe Bayern, Më Ajaxin që ishte pastaj në edhe Bayerni. Edhe Bayern nuk i mbajnë më, po edhe Bayerni ka marr 3-4 rresh, nuk i mbajnë më midhe. Ai Bayerni 3 Ajaxi. Koha Bayernit ka qenë. Po Bayerni Ajaxi dyja dominancë totale. Kupa kampionësh, po kjo kupa kampionësh. Edhe tani për sa i përket mungesës Hollandës, mungon nga ana sportive sepse nuk kanë ato klubet në nivelet që ka pas para disa viteve, që prodhoheshin lojtarë të mëdhenj dhe që dominonin dhe klubin dhe kupat europiane. Nuk kam çem. Ja Ajax doli vitin e kaluar në Mosgaboj në finale të Europa League apo po nuk është se kanë dominuar si një kohë Champions League dominonin fitonin me 18 vjeçar Champions League me Seedorf, Kluivert. Po pra kanë një Bresma me Bergkamp. Kanë një divin. Kështu që nuk kanë ato talentet që kanë pas njëra një kohë, kanë pak probleme me nxjerrjen e talenteve të reja për të furnizuar ekipin kombëtar. Kanë ngelë ka i Brezi, Arjen Robben, dhe tjerëve që... Ka dhe një problem që kanë tash. Hollanda dhe në edhe strategjinë e zhvillimit të futbolit, po të shikosh këto vitet e fundit, pra e kthejnë gjithmonë më tepër një industri. Krahasim me vendet e tjera europiane, është vendi që shet më shumë futbollist në mosh më të re. Klubet kryesore hollandeze që kanë qenë klubet më të mira të Evropës, kanë përqindjen më të lartë të shitjes së futbollistëve që në moshën 19, 20, 21 vjeç. Dhe ajo që denatyrojnë në një farë mënyrë kombëtarin hollandeze, është pikërisht fakti që gati 100% e saj vjen nga lojtarë që luajnë në vende ndryshme të botës dhe nuk kanë as shpirtin hollandez të siç kishin Cruyffi dhe gjithë me radhë të atyre viteve, po dhe përfaqësojnë futbolle të ndryshme. Aq më tepër dhe disa probleme që ka pas me trajnerat që i kanë ndruar vazhdimisht pa gjithë ato që duhet. Dhe kjo gjykohet që e ka bërë ekipin e Hollandës më tepër të kujtoj lavdin e dikushme se sa tjetë tani nga ekipet më performante siç ka qenë. Shikohet shumë më thellë në strategjin e zhvillimit të futbollit dhe e diun që Manushi do të më thotë gjithmonë që ju ekonomistët i shikoni gjërat lidhur me paranë, por në fakt Hollanda sot është një nga vendet që përpiqet të fitojë sa më shumë para nga futbolli dhe po thyesë gjithë klubet dhe akademitë shumëta që ato kanë. Pra çdo klub e kanë kthyer gati në industri përgatitjen e futbollistëve të ri për të shitur pastaj në avangard në Europë ose në botë. Ata janë të mirë, po ndoshta kjo ka ndikuar negativisht në cilësinë e ekipit kombëtar. Një gjë duhet të them Manush, që Hollanda nuk do jetë, po futbolli hollandez në stil do jetë atje. Se në qofë se ka një shkollë, një akademi futbolli që solli futbollin total, ky ishte futbolli hollandez. Në qofë se shikojmë të gjithë specialistët thonë që në qofë se kemi një Barcelon unikale, kjo vjen nga kultura që futi Cruyffi atje. Si trajner. Njerëzit kërkojnë me ngulë të gjojnë për Brazilin, kështu që detyra jote e Albanës e vështirë dhe e rëndë. Tani, kur ke fillu ti ta shofësh, sepse e thonë që shumë i vogël ky se duan ata të tifozat e Brazilit 70-s, se vazhdojmë se kusoj. Po mirë, diçka për atë Brazilin e këtyre
50 vjetë ditë. Mund kur profesori mund të ndihmoj kur ka humbur penaltin Suarez, se ka rënë shtyllës dhe ka shkyr topin mbrapsht, ka qenë finale. Suarez nuk e di ai stopër i gjatë. Suarez e luajtën dhe luajtën edhe në Itali. Po luajtën në Itali nuk me këtë gjë. Është në 82 kjo apo? Ka gjithë një penalti dhe ka kur bën penalti vajin stesk me Metal. Falcao, Zico. E besoj po po. Branko në Moskva bëj. Edhe Branko, u mund të dy dhe Branko dhe Julio Cesar. Të dy duke se. Branko luan të mbrojtë më. Kjo është që ka luajtur në Amerikë futboll, botrori i Amerikës, ku është ndeshja më e famshme që mbahet mend Brazil-Francë. Që është ndeshja që sa ajo është 86. 86 po në Amerikë duket. Jo, jo, në Meksik. Në Meksik. A është Meksik? E ke, a kjo është 86? Në basë kjo, atyre nuk në Meksik që atyre bon lagje, po, kemi qenë lagje. Edhe në 88, po kjo nuk... Ajo ka qenë që kemi përjetuar kjesë, kemi qenë dhe në moshë dhokën, përse 13-14 vjetës. Edhe në shko që ke Brazili sotën, pas taj graduarisht. Përse ke Brazili sotën, më sajtë nuk kesë të plasë, sepse janë lëtarë të kalibri shumë të lartë. Dhe unë mendoj që këtë vit Brazili ka për ta marrë kampionatin. Po pse kam, ku si ku e vjen? Jo, shoh sepse kanë një strategji tjetër, kanë filluar shumë lojë sulmuese, pavarësisht se ka luajtur në sulm me trajnerët, gjithmonë ka luajtur në sulm, por tani kur e shoh luajnë në sulm, po luajnë shumë shpejt. Edhe ekipet kundërshtare gjithmonë kanë vënë vështirësi këto miqësorët që kanë parë tani. Pavarësisht se rezultatet nuk kanë ardhur si me Kroacinë, vetë po i kanë vënë shumë vështirësi kundërshtarët. Lojtarët që ka aktualisht janë lojtarë që mund zgjidhin situata në momente të ndryshme. Nuk kam më tani Spanja siç ka pasi Iniesta, nuk është në formë e tij lojtar që mund të zgjidhë situatën. Mendojnë që diferencat në kampionat botror i bën lojtarët të mëdhenj, lojtarë që mund të zgjidhin situatat, siç ka Brazili ka shumë këta lojtar. I ka Neymari, nuk e di se si do të jetë sepse vjen nga dëmtimi, por besoj se mund ta marrë vetëm. Miqësorë kanë pasur golat pa parë, i ke parë. Po, i kam parë dhe mendoj që Brazili do të bëjë diferencën, Brazili dhe Argentina. Kam shumë besim në Argentina, këtë radhë, po. Jam tifoz i Argentinës sepse është Messi. Kur është Messi duhet ta ti jemi tifoz më se nuk do të vi shumë herë koha që të vinë shumë mesa të tjerë. Pa, ky është rasti i fundit për Mesin, që sepse mosha bën vetë, nuk e di mbas 4 vjetësh prapë për botror. Besoj se po, Mesi, rasti i fundit. Ky është i presion që ka. Ronaldo e mori Europian, nuk është se ka një presion të madhë. Mesi mendoj që ka një presion akoma më të madhë. Po, është lojtar që ti ta manager presionin dhe mendoj që... Pas kërëm ke Anglia, ta pys pak Selmanin, se ka disa portier në këtë botror, që ka ca skuadra që shquen për portierët e tyre. Tani kë me kë për kë mund të vëzdik nga portierët, jo skuadra. Shembull Neuer nuk e di ma do luaj apo do luaj portieri i Barcelonës, më duket Neuer. Ter Stegen mund të jetë. Vendos sepse është edhe kapiten. Neuer është i padiskutueshëm. Po se është, nuk e di vjen nga dëmtimi, nuk e di është forma apo. Po, jo, e takoj edhe Merkelin zyrat ja. Nga detyrat. Ja, nga detyrat. Për kë mund të vëzdik nga këta portierët, Selmani? Për Neuer, sepse ai dha një evolucion lojës sportive. Mhm. Dejea. De Gea është në formë shumë të mirë. Dhe tek Manchester United. Ti çfarë karakteristika ose kujt do t'i ngjash nga këta portierët? Kë ke si sillu? Po Jan Sommer, portieri i Zvicrës, më pëlqen shumë. Ai interesant i mirë, ha? Portieri i mirë është. Gjithë i mirë shumë. Edhe është e vërtetë që ai mund të jetë unë kam patur një rator. Portierët më të mirë në qarkullim, pavarësisht se është i shkurtër për një portier modern. Ai Peço ke cesë pa. Ai luan ke Gladbach në Gjermani. Nuk e Gladbach. Është portier shumë shumë modern, është nga portierët më modern që ekzistojnë. Okej. Profesor Anglia, hajde tani. Si va? Anglia me linjë. Anglia në fakt nuk është se ka pasur. Tani sa njerëz ka që sot prezë. Histori të lavdishme në kampionatet botërore të futbollit. Po ka shumë tifoz të heshtur i ka ajo. Ta ke sepse sjo kur ne filluam në një farë mënyrë ta kuptonin futbollin, flas pak. Po 66 si është parë Shqipërisë për kuriozitet. Se atëherë s'ka pas televizor, mblidheshin kamera. Sa kishin filluar? 66. Sa kishin filluar 66? Disa. Pra futbolli anglez u bë një futboll deri diku arkaik. Qartë, që nuk ndryshonte. Mas vitit 2000 kur morë për herë të parë një trajner tuaj, Eriksonin që ishte atëherë dhe pastaj Capellon, Anglia filloi të fuste element një futbolli më europian, më latinoamerikan, gjë që mendoj u reflekton dhe sot. Ndoshta ekipi sotëm i Anglisë. Çka ka plus ky ekipi sotëm që ka këtu ka entuziazëm? Për herë të parë ka lojtar shumë të mirë nga pipami atletike. Lojtar teknik që s'i ka pasur kurrë dhe mendoj që edhe taktikisht edhe frymën që ka është ndryshe. Patën në dy ndeshjet e fundit miqësore, po dhe në 12 ndeshjet kualifikuese që bëre, duke sikur nuk ishte ajo Angli që jemi mësuar gjithmonë që të shikojmë. Dhe kjo të bën besosh që këtë vit do jetë ekip me pretendime, natyrisht nuk ka hyje si që ka Brazili dhe apo Argentina, të cilët në qasët më delikat janë ata që bëjnë diferencën, dhe ndoshta që të arish kampion në bote, duhet të kesh këto yje që bëjnë diferencën, po parë në një mask shumë më mesatare, dhe thëja që rralë një ekip anglez ka pas kaq lojtarë, dhe thësha jo anglez si të pare, që janë më tepër të një futbolli modern, europian, latino-amerikan, të fort dhe atletik, dhe jo atë futbollin klasik,
standard anglez, ishte i bukur ta shikoje, po që asnjëherë nuk fitonte. Pjesën e ato shifrat do ne japësh pjesën e tretë, fitim pjesën e shifrat. Profesor, kë lëm në komentare tjetër ne pa përmendur kështu që ti do të përfaqësosh pak edhe një tjetër mungesë, se foli Lala për Hollandën, për Italinë. Për italianët do thoshi diçka, se do të thonë mungesë për ne shqiptarët mungesë e madhe. Patjetër. Shikoj, Italia gaboi që kur vendosi një trajner që nuk kishte staturën për të qenë trajneri i ekipit kombëtar. Pa dashur, trajnerin që... Ventura. Ventura vinte nga Bari, pastaj drejtoi Torinon dhe nuk e di, aty u krijoi një klan pleq që e zgjodhi Venturën. Dhe nuk themi se lojtarët që kishte ai në ekip nuk e meritonin të shkonin në botror. Problemi është që ai nuk i administroi mirë. Bën ndeshje dobta me Maqedoninë, edhe me Shqipërinë e pam, domethënë nuk është se ishte ajo Italia e dikushme. Plus që në Itali janë shumë konservator. Është shumë e vështirë të heqësh një lojtar të vjetër në Itali. Siç tha profesori, Holanda është një shtet, një shkollë, një akademi futbollistike që i shikon talentet moshë të re, i shep moshë të re. Sot bile në biznesin e futbollit nuk blejnë më shtrenjt lojtar të vjetër. Sa i thotë, që dua unë këtë? Unë do të blej shtrën një lojtar të ri që ta kem 10 vjet. Ja, ashtu është. Çfar i jep Italia një kompeticioni, qoftë ky evropian, qoftë botror? I jep shpirtin e garës. Italianët vdesin në fushë. Dhe këtë ne e pam në evropian. E mundi Spanjën. Dhe me Gjermaninë ishte një mundje pak e dyshimt. Dhe duhe që mos dilte Italia në finale. Se po dilte Italia në finale, në finale ata ka 7 shpirtra, nuk të lenë ta marësh. Gjithashtu, italianët në futbol, gjithmonë, kryo një lojë dramaciteti që je bukuri në ndeshjes. Më thënë, ti nuk e imaginon do të se si mund, gjusë më rasti 2 gola, ekipi tjetër mund të ketë 10 rastet, gujtojt njerë një evropian që nuk e fitoj do të Hollanda, me gjithë se zhvilloj në Hollanda dhe në Belgjikë, ndeshjen me Italinë. Mund të ketë pasur 30 raste. Pa fund raste. Toldo, a kush ishte portier? Toldo, ka qënë Toldo, është vërtit. Nuk la, urdro? 2 penalti ka prit. Po, në me thënë, kjo është Italia. Por... Kjo është Europiani 2 mishit. Por, kur mungon, ti vë mëndë. Dhe Europiani vjen shpejt. Edhe për Hollandën, edhe për Italinë, edhe botrori tjetër, mas 4 vjetër. Ka një shpejt shumë bukur të përcoj profesorin që thonë, anglezit e kanë futbolin profesion. Italianët e kanë pasion dhe shpirt. Dhe kjo lloj diferencë duhet. Po për anglezët do thoja diçka në vazhdim të asaj që tha zoti Sivici. Shumë shkurt. Anglia në 10 vjetët e fundit është vendi që ka bërë investimet më të mëdha për futbollin. Dhe Anglia mund ta marrë këtë botror duke parë se trajningu në Premier League ka qenë nga trajningu më i mirë. Trajnerët më të mirë në qarkullim kanë qenë në kampionatin britanik. Pjesën e tretë do bësh shpjegimin e emrit Alexander. O, pa tjetër, me kënaqësi. Priti pjesën e tretë se do shpjegohet emri jot. Oke. Se ti me ato sy që ke duhet jesh me origjinë nga, mund të jetë me origjinë çuni? Sa ke emër? S'duhet se rusha. Po. A ishte ato zona tona ti? Po, është edhe përmetar duket. Pjesën e tretë do shpjegohet, pjesën e tretë. Ti tani ka diçka, Riselda, se ti e gocë pak rrite sociale gjërësh, ke i aktive, pa vërsi profesionit të në shfaqës e ty. Kam një pyetje për ty. Pse fotobusët shqiptar nuk gjenë shumë hapësira në këtë showbiznin shqiptar, si mendon ti? Në këtë rast mendoj se nuk është fajtyre. Në raport me këngëtarët, në raport me këto. Pse nuk është fajtyre? Sepse media fokusohet më tepër te këngëtarët, moderatorët, shfaqen më tepër, ndërsa futbollistët shqiptar janë dhe pak fanatik vetë. Domethënë nuk është se ju pëlqen të ekspozojnë shumë familjen e tyre ose partneret. Si bëhen skandale edhe jashtë që ndodh. Po pse janë kaq fanatik futbollistët shqiptar? Është trashëguar. Që ke interesante. Është fanatik, jo në kuptimin fanatik, po që me familjen kanë. Nuk bëjnë si karti që tregon fotografinë. Pikërisht. Ora, tani ki parasysh gjë. Talenti pa marketing do shumë djerës. Jo, është e vërtet. Qik marketing duhet. Pasaj, ti ke dhe njëjë personale. Që do të thot t'esh në kratë një futbolisti? Se shumë interesante kjo, ta gjemi qik profesor se jam le. E parë nga larkë duke diçka shumë e bukur. Po që përveç se emocioneve pa fund që të durojnë, se bëhesh pjese, lojës, çdo gjëje, e përjeton njësoj, në momenti që luhet plus dëmtime, të bëbo, vrak, e përës të gjitha bashkë, është edhe ajo pjesa tjetër, që pushime nuk bën dot kur do ti. As bën dot plane. S'ka shanse. Qershori maksimumi je kënaqur me atë muaj. Se grumbullon korrik, fillim korrik të shëvërtet. Po, pastaj fundjavën e kanë një ditë para grumbullim, pastaj të dielën ndeshje. Ora, pse ti ke marrë këtë? Që ka tortur.
Po, janë disa gjëra, po që për shtatë është varës, po se ja vlen të sakrifikosh apo jo për atë person. Interesante, pisën të tretë, pisën për një gjëmë interesante. Mosu, qëndroni me ne, po ndërko, Lales dhe avim leje, për shkak të angazhime e saj, ora e vojnatës, ajo e vazhdo në aktivitetin politiko, social, intelektual, edhe në të orë të vojnë. Fashionist. Lala, të falenerojmë që ishe me ne. Me kënajtë. Të urojmë, po, do vishë më botërorë, se më të këtë një surpriz. Do ju bashkojmë prapë me shumë kënajtë. Oke, ne pjesë të tretë të miktu me ato që lamë pezullë. Futbolin aspekt ekonomik, ca shpjegime nga profesori, dhe një rezume për varin, sepse arbitrimi në këto botërorë pritet të sjedhë shumë surpriza. Peqo do na shpjegoj gjithë shka. Një minutë këthejemi me njerë.